Punëtorët e arsimit nga komune e Vitis, të cilët mbetën pa paga të muajt shtator, erdhën për të protestuar në Prishtinë. Me pankarta në duar e të përkrahur nga sindikate arsimit, mësimdhënësit u grumbulluan para objektit të qeverisë. Të zemruar paralajmëruan se nëse pagat nuk ekzekutohen, nga e marta do të hynë në grevë. Mësimdhënësit kanë edhe ditën e hënë që të presin, ndërsa prej të martës do të shqyqojmë se qëfar do t'jenë hapa tjerë. Sigurisht do të fillojmë të marrëm hapa sindikal e ato i dim së cilat janë. Një orë, një grenë, një deshë, një orë, ditën tjetër, dy orë. Të enjtën, mësimdhënësit e Vitis ishin drejtuar me letër Ministrit të Financave Hekuran Murati, nga i cili kërkuan t'i takoj. Pozitën që e ka si Ministri Financave, t'i le deklaratat ka aje, ka ky faj, kushdo që ka faj, mësimdhënësit nuk kanë faj. Le t'i zgjedhin çështjet institucionet. Për krahje gjatë protestës dhe jo vetëm, mësimdhënësit morën edhe nga bashkimi sindikatave të pavarura. Se si edhe partneri social qeveria, mirë po edhe partneri social që është në Viti atje, nuk ulen, nuk dakordohen që t'i kryjnë problemet edhe sot, dhe më thotë vendosin që pagat e mësimdhënësve të dalin në për kontot. Ministria e Financave nuk i ekzekutoi pagat për punëtorët e arsimit në Viti, duke thënë se komuna nuk arriti të siguroj buxhetin e nevojshëm. Në situatë të njëjtë si komuna e Vitis, mund të ndodhen edhe komunat e tjera për shkak të detyrimeve përmbarimore lidhur me kontratën kolektive. Vitis, pagesa për kontratën kolektive u amori 5.500.000 euro brenda një viti.